E bukura e Adriatikut, qeli sezonine e kroqerave në Durrës, Ania me 134 turist francez në bord, mbriti nga ishulli i Korfuzit ndërsa gjatë fundjavës, qëndroi edhe në Saran dhe Vlorë në kuadër të një turi në Mesdhe. Qyteti bregdetar i Durrësit ka nisur sot zyrtarisht sezonin turistik të kroqerave që sjellin turist në Shqipëri nga mbar bota. Një pjesë e turistëve të huaj kanë planifikuar që përveç qendrave arkeologjike dhe historike të Durrësit të vizitojnë edhe qytetin e Tiranës. Kroqera me gjatësi 111 metra dhe me flamur belg do të ankorohet në Durrës edhe 7 shtunat të tjera radhazi. Vizita e turistëve të parë të huaj për këtë sezon u favorizua edhe nga moti mirë që po karakterizon këto ditë. Ky është viti 3 i lundrimit të kroqerës La Belle de l'Adriatique në brigjet e Durrësit. Autoriteti portual bën me dije se këtë vit sezoni turistik ka nisur më shpejt dhe do të zgjas mbi 9 muaj. Deri tani, autoriteti portual ka marrë njoftim për mbritjen e 25 kroqerave dhe velierave turistike, të cilat do të vizitojnë portin e Durrësit nga muaj i shkurt deri në nëntor të këtij viti.